Përshëndetje. Nëse sot mungojnë parat për ndihmën ekonomike, për barnat, për fermerët apo për pensionet, arsyeja është e thjeshtë. Paratë e shtetit shkojnë në duart e pushtetit. Partia Demokratike ka kryer 10 denoncime që lidhen drejt për drejt me Akshin, ku është evidentuar qartë klientelizmi dhe abuzimi sistematik me fondet publike dhe prokurimet. Për publikun dhe në vëmendje të SPAK-ut, sot sillim numrin e lartë të kontratave të klasifikuara që Akshi ka lidhur me kozgjatje mbi 24 apo 36 muaj. Këto kontrata kanë nisur pas marrjes detyrës si drejtuese Akshit nga zonja Mirlinda Karçanaj. Kontratat e klasifikuara sipas ligjit përjashtohen nga prokurimi vetëm kur kanë ndikim të veçantë në çështjet e mbrojtjes dhe sigurisë kombëtare. Ndërsa kontratat e klasifikuara të Akshit kanë si objekt shërbim sigurimi dhe ruajtje dhe në pjesën dërmuese të tyre shpenzime për mirëmbajtjen e pajisjeve të zyrave. Sipas të dhënave zyrtare të Spending Data nga viti 2016 deri sot, pra për 10 vite, shqiptarët kanë paguar plot 104 milion euro për kontrata të tilla. Pa asnjë njoftim publik, pa transparencë, pa publikuar të dhëna dhe drafte kontratash dhe përmes kontraktimeve të mbyllura pa garë, rezulton se pagesat më të larta për kontratat e klasifikuara nga Akshi kanë shkuar për ABS SHPK, e cila ka përfituar 17 milion euro kryesisht për shpenzime mirëmbajtje të pajisjeve të zyrave. First SHPK 18.5 milion euro, nga cilat 3.5 milion euro nga Akshi dhe 15 milion euro kryer me një pagesë të vetme nga Autoriteti Kombëtar për Certifikimet Elektronike dhe Sigurinë Kombëtare. Infosoft System 12.6 milion euro, TBS 96 11.8 milion euro, AIS Communication 6.7 milion euro, Soft and Solution 5 milion euro, Incub Info 3.8 milion euro, Alisa Albania 2.1 milion euro, Image Communication Development 2 milion euro, Intec Plus 1.6 milion euro, Fastec 1.2 milion euro dhe Trezhnjeva SHPK 1.2 milion euro. Partia Demokratike i kërkon SPAK-ut të finalizojë hetimet për Akshin duke marrë konsiderant kontratat e kategorizuara si të klasifikuara dhe hetimi të shkojë tek Edi Rama, si e prori i Akshit dhe përgjegjësi kryesor për planifikimin dhe organizimin e këtyre skandaleve që kanë sjellë si pasojë shpenzimin e miliona eurove të shqiptarëve. Shqiptarët kërkojnë drejtësi dhe ajo nuk mund të ekzistojë për aq kohë sa Edi Rama nuk i dorëzohet drejtësisë. Faleminderit.